në Kruj, së bashku me kolegen time Oriola Pampuri, pasi ajo çka pëndodh me fasonerit në rrethin e Krujës, është çka Partia Demokratike i është friguar, është kronike një ngjarje të dhimbshme të palajmëruar nga Partia Demokratike, nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, për të cilën është kërkuar që prej 5 javësh në mënyrë të përditshme mbyllja e të gjitha fasonerive jo vetëm në rrethin e Krujës, të cilët tashmë janë bërë vatra të përhapjes së koronavirusit COVID-19, por mbylljen e fasonerive të bizneseve me punësim me numër të madh të punësuarit të mbyllen më një herë. Shifrat e sotme të publikuara zyrtare pra nga Ministria e Shëndetësisë tregojnë që vetëm në 3 ditët e fundit në Kruj kemi rreth 40 të infektuar, në Laç pra në Kurbim rreth 27 të infektuar. Po flasim vetëm për shifrat zyrtare të publikuara, por nga informacionet që kanë ardhur pranë Partisë Demokratike, në mungesë edhe të testimit masiv të gjithë punonjësve të fasonerive, është e qartë që ky numër i të prekurve, i kryesisht grave dhe vajzave me COVID-19 nga fasonerit është mund të jetë shumë herë më i madh. Duke pasur parasysh numrin e madh, përqendrimin e madh të punësuarve në fasoneri, ku vetëm në Kruj, në qyteti i Krujës ka 12 fasoneri, gjithë rrethi i Krujës ka 27 fasoneri, ku 20 vazhdojnë të punojnë ende sot e kësaj dite, tashmë këto janë këthyër në vatra për hapje, janë këthyër në bomba me sahat. Edi Rama që prej 5 javësh refuzon që të mbylli fasonerit, dhe kjo vetëm për faktin e vetëm, sepse ai nuk doj që të paguaj pagat për rreth 70.000 kryesisht gra dhe vajza që punojnë në këto fasoneri. Edi Rama që prej 5 javës që i është kërkuar nga kryetari Partisë Demokratike dhe nga Partia Demokratike që t'i mbylli këto fasonerit, ka refuzuar që t'i mbylli ato vetëm sepse parat nuk doj që t'i alokoj për pagesën që ju takon punojnësve të fasonerive dhe për mbështetje të biznesit të fasonerive, por që intereson që këto para ti përdor, t'ja u jap në tendera me procedura të mbuluara, me procedura sekrete, ku mbulohet abuzimi marramendës i parave të taksa paguzës shqiptar, parat që Edi Rama i ndan me klientët e tij të preferuar. Edi Rama prej 5 javësh refuzon që të paguaj rreth 70.000 punonjës të fasonerive, pasi shëndeti dhe jeta e grave dhe vajzave nuk është prioritet për Edi Ramën dhe për qeverinë e tij. Gratë dhe vajzat i shërbejnë Edi Ramës vetëm si statistika, vetëm si numra, vetëm si propagandë shumë gjyrshe. Ndaj dhe a i refuzon që t'i mbyll fasonerit, jo vetëm në Kruj, por në gjithë Shqiprin, ndaj dhe Edi Rama refuzon që të paguaj pagat për 70.000 gra, vajza, duke i bërë ato mish për top, duke rezikuar jo vetëm jetën e tyre, por duke rezikuar dhe jetën e fëmive të tyre, jetën e familjarve të tyre, jetën e kontakteve që ato mund të ketë. Duke pasur parasysh që punonjësit në fasonerit e rrethit të Krujës janë nga gjithë Shqipëria mesme, rrezikohet pra për hapje e tmerrshme shumë e shpejt e virusit COVID-19 në të gjithë Shqipërinë e mesme, po pse jo në të gjithë Shqipërinë. Ndaj është jetike që fasonerit të mbyllen sot, jo nesër kur të jetë tepër vonë. Është jetike dhe jemi këtu bashkë me kolegen ti me Oriolën që t'i bëjmë dhe një herë, të përsërisim edhe një herë thirrjen e Partisë Demokratike që fasonerit të mbyllen në mënyrë urgjente. Jemi sot që t'i kërkojmë Edi Ramës që të bëjë testimin masiv të gjithë punonjësve të fasonerive për të kuptuar situatën se ku është përhapur, cilat janë vatrat e përhapjes së virusit. Së dyti, jemi këtu për t'i kërkuar Edi Ramës që të bëj pagesën e 70.000 punonjësve të fasonerive, ashtu si kurse atyre ju takon dhe me ligjë.
dhe sigurisht e fundit, po jo e fundit për nga rëndësia, të marë masa urgjente për mbështetjen e të gjitha bizneseve të fasonerive, ashtu si kurse të gjithë vëndet, fqinje apo vëndet e rajonit kanë bërë, duke zeruar tatimin bifitimin, duke zeruar barën fiskale lokale, duke ullur çmimin e energjisë elektrike, apo duke marë të gjitha masat e tjera, për mbështetjen e bizneseve fason. Jo vetëm në Kruj, në qytetin e Krujës në Kurbin, por edhe në të gjitha fasonerit në të gjithë Shqiprinë. Jemi këtu në qytetin e Krujës përballë njërës prej fasonerive, por në fakt në rrethin e Krujës funksionojnë rreth 20 fasoneri ku janë të punësuara më mira gra dhe vajza, pra rreth 5000 gra dhe vajza të punësuara në rrethin e Krujës, në të cilat besoj ju jeni informuar gjatë ditëve më parë, por jemi përballur me një numër me thënë të drejtën i cili është katastrofë, prej 60 grave dhe vajzave të cilat janë prekur nga COVID-19. Në fakt, na kanë informuar shumë gra dhe vajza këto ditë. Njëra prej tyre e Nida, e cila më tregon stresin me cilin përballet çdo ditë nga frika dhe ankthi i përballjes me COVID-19. Dhe stresin e Nidës e kanë dhe mira gra dhe vajza të tjera të cilat janë të punësuara në ambientet e këtyre fasonerive. Në fakt, këto ditë gjatë këtyre javëve është folur për distancim social, për distancim fizik, për ambiente pune, për standarde në ambientet e punës. Në fakt, në këto fasoneri, e vetmja gjë që nuk mund të përmbushet është ky standard, pra distancimi fizik dhe distancimi social, për shkak të ambienteve të vogla, për shkak të mos përmbushjes së nevojave të tyre brenda këtyre ambienteve, me gjithë përkushtimin e pronarëve e punëdhënësve në këto fasoneri. Në fakt duhet të përmendim që Edi Rama punon me dy standarde. Nga njëra anë gratë, vajzat, të cilat zonja, të cilat i kanë në qeverinë e tij ministre, deputete, punon dhe komunikon online me ta, ndërsa nga ana tjetër vajzat dhe gratë, të cilat përballen me stresin, frikën dhe rrezikun e prekjes nga koronavirusi në fasonerit pa standarde dhe pa kushte, i detyron me arrogancë të shkojnë në punë. Mbyllja e këtyre fasonerive është kushti kryesor. Pagesa e punëtorëve që punojnë në këto fasoneri është e domosdoshme. Edi Rama le të lërë një afer më pak, le të lërë një vjedhje më pak dhe të përkushtohet të mbështes këto gra dhe vajza, të cilat sot, edhe pse në kushte të këqija, edhe pse në kushte të cilat nuk përmbushin asnjë lloj standardi, janë shtresa e cila paguhet më pak, shtresa më e pambrojtur. Dhe kjo tregon që Edi Rama dhe qeveria e tij nuk ka marr asnjë mas për të mbështetur këtë shtresë të pambrojtur. Nuk do t'ja di për këtë shtresë të pambrojtur. Ndaj, gratë dhe vajzat janë gratë dhe vajzat që punojnë në këto fasoneri është kusht themelor që të kenë të merren masa, të mbyllen këto fasoneri, të krijojnë kushte dhe të mbështeten nga shteti që këto gratë dhe vajzat të paguhen dhe punëdhënësit e tyre të mbështeten.